Lejleku, shpendi në rrezik kritik për zhdukje është rikthyer në fushën e Maliqit. Kjo zonë që dikur ka qenë shumë e populluar nga ky shpend, tashmë mbar dy fole, ndërkohë që studiuesit po punojnë në teren për të identifikuar dhe gjetur fole të reja. Për më tepër se 50 vite, shpendja që rrallë ishte zhdukur nga kjo zonë, ndërsa së fundmi duket se po rikthehet në këtë fushë për të folezuar madje pranë zonave të banuara. Në këtë stini larguar në shtektimin e tij përmbjetes, Lejleku ka lënë pas folet, të cilat dëshmojnë prezencën e tij gjatë ditëve të ngrohta. Kjo zonë ka qenë e njohur si vend folezimi i Lejlekut, megjithatë raportimet këtij lloji në Shqipëri nuk ishte prej mbi 50 vite. Derim tani kemi konfirmuar dy fole në fushën e Maliqit, megjithatë kemi të dhëna për prezencën e foleve të tjera, të cilat po të vërtetohen gjatë ditëve në vijim. Aktualisht Lejleku është një lloj rrezikuar në mënyrë kritike për zhdukje. Lejleku është një prej shpendëve më të rrezikuar në vendin tonë, me një popullat folezuese prej vetëm 8 çiftesh në rang vendi, marë për bazë edhe gjetjen e fundit pikrisht në këtë zonë.